Dhurimit të fal lumturi dhe mirënjohje, e kjo është ndjesia që kanë përjetuar fituesit e çmimit të filantropisë, të cilët ishin nominuar po nga ata njerëz që i kishin ndihmuar. Unë jam këtu sot është faltyre, sepse faltyre unë shkova në Gjermani, faltyre arrita që të kurohesha nga mjekët më të mirë dhe nga aparaturat më të mira mjekësore. Megjithatë Ismaili, edhe pse është në Gjermani mori përsipër, ato para i ka çuar në shërbim të fëmijëve që vonin nga të morën në Gjermani. Të kontribuosh për të ndihmuar një fëmijë apo fëmijë është detyrë çdo prindi, besoj, ose çdo njeriu që ndjen. Të kontribuosh për vendlindjen për flamurin është detyrë e çdo shqiptare, prandaj ju falenderoj. Drejtuesja e partnerëve në Shqipëri, Juliana Hoxha, tha se ky event i cili zhvillohet për të 5-tin vit radhazi, kërkon të evidentojë dhe të shpreh mirënjohje ndaj çdo kujt që kontribon dhe ndihmon për përmirësimin e cilësisë së jetës në vend. Duke parë që protagonistët tan janë që nga individ, biznese të cilat nuk ka rëndësi nëse janë të vogla apo të mëdha, të huaja apo vendase, pavarësisht nga niveli të ardhurave, ka një larmi protagonistësh të cilët bëjnë më të mirën e tyre sepse ashtu e ndjejnë në mbështetje të grupe në nevojë dhe çështjeve të mpreta social-ekonomike që kalon vendi. Në këtë event ku u shpërndan 5 çmime për kontributin e individëve dhe kompanive në përmirësimin e jetës së qytetarëve, ishte e pranishme Ministria e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni, Guvernatori Bankës së Shqipërisë Genti Seko dhe shumë figura të rëndësishme të shoqërisë civile.